Në një takim që ka zhvilluar me një çift pensionistësh në Tiranë duke analizuar problematikën e Covid, Basha ka denoncuar çmimet e larta që kanë përballuar qytetarët e prekur nga virusi. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ditën e sotme ka zhvilluar një takim në banesën e çiftit të pensionistëve Martini për të diskutuar për problemet e moshës së tretë, si dhe për situatën e Covid. Gjatë bashkëbisedimit, i moshuari është shprehur me ironi se shpreson mos e zër virusi se nuk ka lek për të shkuar në Turqi. Basha është shprehur se edhe në Shqipëri çmimet janë të larta dhe se një ismur me Covid i ka të papërballueshme faturat. E di pse inshallah mos ardh se s'kena parë me shkon Turqi. Për zotin. Thonë që e mbyllë dhe Turqia. E mbyllë dhe ajo, jo. Nuk duam të bëhen këtu, të bëhen këtu. Edhe këtu ka një faturë papërballueshme. Bravo, ajo është puna, ajo është puna. Gjendja e spitaleve po shikoni se si është. Mjekët janë të shtëruar, të zaruar, edhe fizikisht, edhe menderisht. Infermierët po kështu. Kosto i ilaçeve është e papërballueshme. Që ju duhet të bëj gjithçka. Gjithçka, jo. Do mbrojmë me parandalu. Të ruajmë veten, ajo është kryesoria që të ruajmë veten, jo, është e vërtetë. Është me të vërtetë diçka shumë e rrezikshme. Jo. Mund të flasë qeveria, jep balloma, jep pankarta, jep ashtu, po kur vjen puna ke legu, leg vjen e leg nuk e dim se ku shkon. Për Zotin po. Unë më shqyr Zoti s'na ka nos, por çfarë një gjoj, me shkuni për farmaci. Me i mori ilaçe, se nuk e përballojmë. Para që ta mori një, në gjojmë diçka. Jo, vitamina e çarian ato, jo, nuk e përballojmë dot. Jo. Unë të bikin në 50 me 22 vite punë. Ja. 24, nuk i qujtë një morë. Është shumë e trishtë është.